Jam më thua një si e ke emrin. Zamir. Zamir Prekaj. Më thënë që nga Puka. Nga Puka, po, nga Puka. Po, po, jo më nga tërpoj, nga Puka. Puka, po, të rëpoj që ai quni ti. A tjetër, po, po. Ndosha ishit bashkë, se kishit të njëtë ndisë. Një beshtnetje shumë madhe nga ona jonë, nga shqiptarët e Greqisë. Sa vite ke këtu? Kemi shumë vite, po. Që në gjithë? 20 vite. 2000 me, ime me leta, 2000 ishin, po kemi, kemi një patër, apo, 97. 97. Si ke alë nga malë? Nga malje, nga, si gjithë tjerë, nga, si ku shohë këtu. Pa atë që probleme gjatë rrugës, nga tose, po si s'ka probleme, kemi diguar shumë, pa ata, ata që këtë diguar, ata janë vërteta. Janë vërteta. S'ka, nuk ka në zgjinishta, vërteta. E në atë ku isha 16 vjetë, e ki pasu ishti. A ishin 16 vjetë? 16 vjetë. E. Vujtë, vla, vujtë. Kësë e këtu, kur e re? Ashtë njëri, ku? Ashtë njëri. Po si e bere? Po si e bere, beshe... Kështë i e ku ashtë? Jashtë, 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 zëgja jashtë. Lajë jashtë, pi jashtë, hajë jashtë, punoj jashtë. Gjitha jashtë këshëm. Pas e kushtë në bështeti që filove... O, arrinë dhe vashavash, sa bëjmë letat, ne, bëjmë letat, ne vashavash, e. Pas taj du të vetë jetën në bashkë, shosëri. Familjen e kishande? Ja, ja, për që e vosë kërë, po, po, familje, po, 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 po. Pas e më vonë? Pas e më vonë, ku e kam i moshën 30 vjetë, pas e më martumë, e. Dishka, ke këtu, fa? Dishka rrugumë, po, po, dishka po, papë, tu ka vujtë, vla. Tu ka vujtë, për zonë. Kini vujtë? Tu ka vujtë, ka vujtë, ja. Qëfë se të ta krasojnë me ato vitet atë kershme? Pak zako, pak zako ndryshime, pak zako. Pak ndryshime? Pak zako ndryshime, vla, si këtu... Me kryesore, dokumentacioni, se kjo është... Ashtë racizmi, vla, ashtë racizmi, hala ka nga racizmi, e ka në ta. Pse ka racizmi? Po, se di, po, se di, su pëllcebne, nuk u di, është jemi matë mirë, jemi matë shkallë, jemi matë fortë, se di, vla, jemi matë pëndorë, ku di unë, nuk s'la përkrajnë, fara. Së pëlqim. Po mirë, kur ju bashkëpunoni me këta, nuk e shikojnë këtë pjesë? Po këta s'ka ka shkojnë këta, kipa syrë, nuk o kemë gjellë që ju dupe qashë në dorë. S'ka në ka shkojnë pa ne, së mundëm da. Po se da kemë dorë, duha hupë në edhe, po se kanë gjanë dorë. Are gëzuar. Gëzuar që është, gëzuar. Si ka mundë? Për zonë vëlla shumë mujti, jo më të mundë për shumë ma. Po ajo, shikojnë dhe, në ato vitë ku jarë dhe unë, Shqipëria është cop-cop, e di vetëshi. Edhe ne kjo në udukë si kur dhe veti, si Amerika në udukë ta neve këto. Pra, këta janë, për momentin, janë shumë ma poshtë ne, na të betohem. Për momentin këta, janë ma poshtë ne, që është të tashi. Po, ato vitëve, po, 50 vitëve, ishin këta në kali, si të dhe fjallin. Ne ishim, e di vetë, tradicion, sa kishë galu, kishë dërga komunizmi. Vujtë, vla, vujtë, për co buks. Edhe ku erëm në këto, o, pa më në parajsa. Jo nga vemi buks, në bukër i kemë atë misë këta. Po, nga leku. Nga leku. Edhe tash ja, erdhëm gjerëm këtu tash. Pun familjen këtu, kthehen në shkollë. Si u ngjelen pak këtu, po a. Tash edhe vopa ku çosh vlado. Kemi duar të investosh në Shqipëri. Po ça, po kemi bërë shpinë, kemi bërë shpi vllat këtu, po atë shpi kemi bërë vlla, po atë shpi ja desh çat, tash smu flas kësaj di vetës. Po. Atë ska. Ku ni kështet nuk përkra ty si individ i maru. I maru. Tash ata din për shkak se ja vunë çetor këtu. E din Shqipëria, e din diaspora, jo këtu për shembull, po ku do në për shembull në Evropë? Kush e bën vështirësinë aty, për shembull që ju e shih? Po politika vëlla, politika. Për shembull ta fshi biznesin. Po po, politika. Jo, do të bëjmë gjëma të vogla më. Brenda qytetit apo? Jo këtu, po jo këtu, ja 1 kilometër. Jo, unë jam nga Vagapura, po kemi rënë me vitin Durrës ne. A rini qendron në Durrës? Po po. Në Durrës, po vëmë diçka që ti di më mirë. Po, po si më tash e di vetë burrë Shqipërinë. Ke Qa të më vëllat, është? Ka shi në fund, si kur ka marrë gogja... E ka marrë, vëllat, pa ka marrë për ta vënalit, është ne, ne jemi të huj, edhe këtu, edhe ti të huj. Në shumë ka me në zamje, po, ku shkëm në atje në të gësis, ta shumë targat e makines, thonë erdi ogoja, erdi miqoja, duon në thirën në mërë të këtë nëve. Erdi ogoja, erdi thanasi. Shkëm shpesh ati? Ka dhe sot vin familja, ash mami, babi, on, jem vlejt në vinë, na vizitojnë, vinë, vinë, se ne të shja. Në angazhumë, në angazhumë, këtë vepë presim. U punëm që ati janë nërtim punoj. Vi pas ditë këtu vla, ta nimojmë ditë e punës. Do në të nimojmë ditën e parë, ta nimojmë pak pas ditë. Fundi javën e ke këtu besë? Po këtu nga për zonja, të shja, gjithë përbojmë plajsh, na, në përshesim perla. Këto i meni nga dukush, apo i do të përgatis një vetë? Jo, jo, i mon dukush, kemë përcine. Kemë përcine. Dele sapi. Del vaj, jam po shikosia jam vaj, tish babash më tak, jam gati, jam gati të rëzohem, jam gati më të rëzohem. Jo më beri për shqypje, që ti biesh me atë disk të plot, nga filloj sa të gjithë plajit, të më beri për shqypje. Më thash, por nuk kam vetëm kjo pisë këto, jam kilometra të tëra, jam kilometra të tëra, dilë për veti, du të bërtasë shpak, i bashkë të tash, të marë të tesh me vendin, po po të bashkë me vendin, s'ki, asë, mos formë, veç farëm.
Unë uroj që juve t'jeni me këtë forcë, me këtë zeshë. Edhe juve zotë jo dafmoj. Për zotë anë me jua. Jo. Jo. Por, zotë të ko. Zotë ti na jepet një mundësi akoma me mirë se... Nuk e di shoko, ne jemi fare, jemi pak të fort, jemi pak të mjek, jemi, po nuk e di, papa kemi nati natën nër vetin e, edhe kjo neve në ka largua gjithmonë. Se se na po të kishë pak një menje. Ne, një meti, përshumë, jo vetëm unë. Sikur 20 bashk, bje fjala, ne du përmysim botën. Kemi takatur, e kemi fuqin, e kemi menjen, e kemi vullnetin, e kemi gjitha. I ndisht një shqiptarët që janë në përvendet e Evropës e të bërë. Po, i ndisht më vlaj, i ndisht, po këto ekipa së rrështë tonë. I shikojmë. I shikojmë, dhe shem të YouTube dhe zona, në po, bo. Po, vujtje madhe, vujtje madhe. Ja, këto shqiptarë përshonë këto, ja, Shqipëria është dyur nga këto. Hala, kanë 30 dokumenta këto, hala bëjnë dokumenta një vjeçare. E kupton, se kur dikur bota me 5 vjet. Kanë dëgjuar që kanë marrë dhe pasaporta, kanë marrë 10 vjet. Fmit. Ata që kanë linë këtu për shembull, kanë bërë 60 vjet shkollë, po ja mosha ja pyetë këtu unë, ishte këtu. Pyetë ka pasaportë këtu. Po s'ka shans ta marrë, jo këtu pason. Po 10 vjeçare nga këto dokumenta. Mirë, po. Ka qenë këta e shohin si të ardhme, e ke mësysh. Jo neve, po ti je dorë tret, tash po. Po ja fosh dorë tret. Po unë 40 vjeç jam. Po ti, ti je për atë. Po fëmijët po, kanë marrë fëmijë, kanë marrë, ata që kanë linë këtu për shumë fëmijë, kanë marrë, ata që kanë studiu këtu, kanë bërë ushtrinë këtu, e kanë marrë për shumë fëmijë. Ja, pyte këtë lajtë këta, e o këtë patriot tash. Po, unë kam pyte, e dikë këtë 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 këtë. Janë të rralla, janë të rralla, a që kanë marrë me pak me kupilim, me pak njëftësi. Paguim taksa, paguim shpi, paguim qera, paguim internet, paguim drita. Kështu ja nisëm vla, kështu ngjelem, e ke vazhdosh. Po, ngjelem. Tash i 5 vjet të fund kam ndryshuar pak atë, më kanë pak nerv, pak i fash shpresë nerv, sepse ne kemi kanë shumë kështu. Sklav, domthon, do punoje maksimum për të jetuar disi. Vujtë mave. Miru të uroj të kini shëndet në rast. Faleminderit shoku. Pasaj me Zotin përpara. Po, amen. Edhe juve. Suksese. Gjithë që të alkutë që ndonë me përbot, të kënë fatë lëmëturisht net, e rrësë sa më mirë papësha.